Cili është nështë ta komenti ma pikant që ju dhe hasne si qeft bashk? Në... Me kolegë, ose bashkëpunëtor, ose ndoshta edhe komente nga dashamirës të artit tuaj? Komentet zakonisht më përqelen adin mu plak, edhe ky koment është si impulsion për mu. Gjdo dit kur dalë edhe dikush më dalan, më thot ose duke qarkullu, do eq, kështo e një të qërë më remiri e bra, që kjo grus për din mu plak, është si pun impulsioni, do me thonë, unë lumë të rohen. Sepse vitet po ecin dhe njeriu një ditë për një me dhe kemi mu plak. Po. Po që po e mbaj vetën ka që mirë... Po është... adin mirë jam mu plak. Mas pari, kom fillu kohë, këgja kohë me hek prej fjallorit krejt fjallën plakje.